radhë dhe në jetën parlamentare. Do të lidhem tani me kolegun Ergys Gjençaj për të marrë më shumë informacion. Ergys, përshëndetje. Ola, përshëndetje. Ola, mund të themi që është drejt fundit kjo mbledhje e llojit retreat, mbledhje informale e grupit parlamentar të Partisë Socialiste, e cila po zhvillohet këtu në Elbasan. Kjo mbledhje ka nisur rreth orës 10 dhe fjalët e parë ka qenë nga kreu i grupit parlamentar socialist Niko Peleshi, kryetare e kuvendit Elisa Spiropali, e më pas Taulant Balla, ministri për marrëdhëniet me parlamentin. Të tre kanë theksuar domosdoshmërinë dhe nevojën e angazhimit aktiv, një angazhim të fortë të gjithë deputetëve socialistë në jetën parlamentare, duke mbrojtur dhe promovuar nismat e qeverisë si në komisionet gjatë mbledhjeve të komisioneve parlamentare, po ashtu edhe në seancat plenare, e po gjithashtu është kërkuar një angazhim më i madh i deputetëve në terren, në ndakimet me elektoratin. Në këtë mbledhje porosi ka qenë angazhimi i madh edhe në rrjetet sociale të deputetëve, edhe po ashtu në ndakime me zgjedhësit, duke përcjellë mesazhet e majorancës socialiste dhe mbrojtur interesat e majorancës gjithmonë në funksion të zgjedhjeve parlamentare të pranverës së ardhshme. Është kërkuar që deputetët të promovojnë sa më shumë investimet dhe projektet e qeverisë. Për Partinë Socialiste, komunikimi është shumë rëndësishëm, marrë në konsiderat faktin se po afrojnë zgjedhjet e ardhshme parlamentare, të cilat majoranca socialiste i synon që të fitojë, duke marrë kështu një mandat të katërt të radhazi qeverisës. Në sesionin e dytë ka qenë krye negociatorja, ministrja për shtetin zonja Malinda Dhuka, e cila ka folur për sa i përket procesit të integrimit evropian të Shqipërisë. Zonja Dhuka ka theksuar sipas burimeve që Shqipëria synon dhe po punon intensivisht që në muajin tetor të vendoset thirrja e konferencës së dytë ndërqeveritare, e cila do të hap kapitujt themeltar të negocimit mes Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian. E në fakt, Ola, në mesin e muajit tetor, në datat 18 dhe 19 tetor, Këshilli Evropian do të ketë një mbledhje në Bruxelles, e mbretet për dopare nëse do të ketë një vendimarrje nga ana e Këshillit për thirrjen e konferencës së dytë ndërqeveritare Shqipëri-Bashkimin Evropian. Ndërkohë që më pas fjalën e ka marrë kreu i grup, më falni, kreu i komisionit të posaçëm parlamentar për mirëqeverisjen dhe antikorrupsionin, zoti Fatmir Xhafa, i cili ka bërë një pasqyr të të gjithë mbledhjeve dhe punës së bërë deri më tani nga ana e këtij komisioni të posaçëm parlamentar. Zoti Xhafa është shprehur se komisioni dhe puna e këtij komisioni, të gjithë angazhimi i këtij komisioni të posaçëm parlamentar ka marrë mbështetjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, pra përmes ambasadës këtu në Tiranë dhe të Bashkimit Evropian. E faktikisht si ambasada amerikane ashtu edhe delegacioni i Bashkimit Evropian e kanë bërë të qartë përmes mesazheve të tyre publike mbështetjen për punën e këtij komisioni të posaçëm parlamentar. Mësoj se zoti Xhafaj ka theksuar se puna e komisionit do të vijojë pavarësisht nëse opozita do të bëhet pjesë e këtij komisioni apo jo. Gjithashtu një punë, një pasqyrë të punës së bërë deri më tani në komisionin e posaçëm parlamentar për dezinformimin ka bërë edhe drejtuesi i këtij komisioni, deputeti socialiste Erjon Braçe, duke theksuar nevojën e punës në gjithmonë në luftën kundër dezinformimit. Ka pasur dhe një sesion të tretë pune me drejtuesit socialistë të komisioneve parlamentare, ku është theksuar angazhimi më i madh, shqyrtimi i të gjitha nismave qeveritare që vinë në komisionet parlamentare e më pas të kalojnë në seancat plenare. Jemi drejt fundit të këtij takimi retreat të grupit parlamentar të Partisë Socialiste, e pritet që pak minuta më pas të mbri edhe vetë kryesocialisti, kryeministri i vendit Edi Rama, për t'u bashkuar drekës e cila do të zhvillohet këtu në ambientet ku dhe është mbajtur dhe kjo mbledhje retreat e grupit parlamentar të Partisë Socialiste. Ola. Faleminderit Ergys. Faleminderit ju.